Të dashur miq, sot lansohet fushata në vend të vet dhe për të kuptuar më shumë lidhur me këtë projekt, ne kemi ftuar Mirlinda Muçaj nga Green Art Center. Mëngjesi, mirë se erdhët. Mëngjesi, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët. Dhe Ilir Morina, kryeshef ekzekutiv i Agjencisë për Mbrojtjen e Mjedisit. Mëngjesi. Mirë se u gjeta, faleminderit. Pra, Mirlinda, të filloj me juve. Sot fillon gjithçka, besoj. Për të lansuar dhe për të finalizuar të themi ashtu kjo fushat në vend vet. Çka saktësisht në vend të vet? Atëherë fushata në vend vet realisht sot lansohet, por ka nisur disa muaj më parë. Ky është një projekt në bashkëpunim me Gizin Gjerman, projekti për shërbime të qëndrueshme komunale, ku Green Art Center Prishtina si implementues i projektit ka zhvilluar deri më tash analiza terrenit, matjen e statistikave për të nisur një projekt gjithëpërfshirës, i cili do të titullohet Eco-Friend në sloganin vend vet dhe do të implementohet në 7 komuna në Kosovë. Që do të thotë, në kuadër të kampanjës së vend vet, synojmë të sensibilizojmë opinionin publik të jetë më i kujdesshëm në gjuajtjen dhe në trajtimin e mbeturinave të përditshme, që do ndikoj normalisht në rritjen e shkallës pastërtisë së qyteteve tona, por në të njëjtën kohë të nisim dhe të praktikojmë sistemin e ndarjes së mbeturinave në burim, që do të thotë është një nga projektet e para i cili në mënyrë unifikuese në disa komuna me radhë dhe në të njëjtën kohë të përbashkëta do të shkojnë në një sistem të caktuar për ndarjen e mbeturinave të riciklueshme në burim. Dim që kjo është një nga problemet më shqetësuese në vendin tonë, që pavarësisht gjitha projekteve që ju keni realizuar ndërkohë, prapë nuk vret ndoshta ndonjë ndryshim i madh. Si kanë dalë këto rezultate, meqense ju thatë që keni bërë analiza të tilla? Atëherë, momentalisht gjendja e mjedisit në Kosovë është kritike. Është kritike për shkaqe të ndryshme ku një hallkë e madhe dhe zinxhirore ka përgjegjësinë e tij dhe normalisht nëse një hallkë shputet, nis edhe sistemi të prishet. Ne do të nisim prej individit për të vazhduar më pas me institucionet, qoftë lokale, qoftë qendrore, dhe normalisht prej kompanive dhe të gjitha entitetet që janë të përfshira në këtë skenë gjithëpërfshirëse. Fatkeqësisht kemi përmirësime dhe fatmirësisht kemi përmirësime dhe fatkeqësisht kemi dhe degradive. Por urojmë që përmes lancimit në vend vet si slogan të ndikojmë direkt në ndërgjegjësimin e popullatës, më tutje për të vazhduar me mekanizma të ndryshme institucional, të cilët herdokur duhet jenë aktive për të penalizuar deri diku ndotjen e mjedisit që po zhvillohet. Ilir, çfarë saktësisht po bën Ministria për ruajtjen e mjedisit, sepse kohët hunë ka pasur edhe reagime të ndryshme sa i përket ruajtjes së ambientit? Ministria e Mjedisit pikën kryesore ka hartimin e politikave mjedisore, gjë që legjislacionin thoya se ka kohë që e ka plotësuar dhe harmonizuar me direktivat atë sa ka qenë e mundshme. Po problemi është implementimi i legjislacionit dhe ky projekt dëshiroj ta falenderoj Gizin, po ta përgëzoj Gacin. Jo vetëm në këtë projekt, por shumë projekte janë duke zhvilluar si shoqëri civile që kemi nevojë për implementim. Më rëndësisht implementimi dhe implementimi po shkon shumë ngadalë, për arsye se nuk varet nga Ministria e Mjedisit. Normal që varet një pjesë monitorimi ato, po ne dim që mbeturinat komunale tani më i takojnë komunave. Dhe unë e shoh që komunat jo vetëm që nuk kanë ecur përpara me ndërtimin e strukturës së tyre, për shembull në asnjë komunë nuk kemi një sektor për mbeturina, ose një drejtori për mjedisin. Dhe pastaj kjo hallkë që nuk ekziston e ka shkëput ose se ka ndërtuar fare një sistem që ne mund të themi që nuk po ecë sistemi në Kosovë, por mund të themi që ende nuk është ndërtuar një sistem fatkeqësisht, dhe sidomos sektori mbeturinave është më mbrapa. Kush do ta ndërtonte këtë sistem? Po secili institucion e ka pjesën e vet. Këtu kemi një sistem të gjerë sepse është një cikël ekonomik ku qytetarët e Kosovës ose qytetarët e botës do ditë prodhojnë mbeturina dhe jo më pak se 350.000 tonë mbeturina shkojnë në deponitë e Kosovës për një vit. Shumica e tyre mbi 60% janë organike që mund të ndahen, mund të shfrytëzohen për kompost dhe bujqësi, jemi një vend bujqësor. Pastaj të gjitha mbeturinat i hudhin me një thes. Kemi një vedije tepër të ulët të shumicës së qytetarëve me sjellje ndaj mjedisit, do të thotë mbeturinat hudhen andej këndej,
hudhen nga automjetet, nga balkonet, nuk hudhen në kontenerë, pse shpesh shumë njerëz vinë drejt e konteneri hudhin poshtë. Pastaj shpesh janë kontener të zbrazur dhe mbeturinat. Shumë shpesh infrastruktura e dobët e atyre kontenerëve që tani më njohim të rjetën të aluminit, domethënë një infrastrukturë jo moderne, pastaj një grumbullim jo adekuat. As diku 50-60% e mbeturinave në Kosovë grumbullohen, të tjerë nuk grumbullohen fare. Pastaj minimizimi ose zvoglimi në burim, që është një proces që ka filluar do thot me këtë projekt, ose zvoglimi edhe i rrezikut nga mbeturina që është shumë e rëndësishme, po edhe impjantet e mëdha. Unë mund të përgëzoj edhe ministrën e re që ka ardhur me një elan, me një entuziazëm shumë të madh, dhe edhe në këtë sektor përveç të tjera ka paralajmëruar ndërtimin e një impjanti të madh, dhe jemi në negociata si ministri dhe si qeveri me kompanitë më të mëdha botërore të shohim mundësinë e zgjidhjes së problemit, jo parcialisht, po në mënyrë të qëndrueshme, kështu që të gjitha projektet të tjera janë të nevojshme për shoqërinë, sepse shoqëria civile, komunat, institucionet të tjera, secili në më vete do të punojnë në këtë aspekt në mënyrë që ministria pastaj të ndryshoj ose të përmirësoj politikat e saj. Ne nuk po vim deri te një pikë të përmirësojmë politikat, për arsye se implementimi po është në shkallë shumë të ulët, dhe pastaj gjithmonë po presim donacione, po presim nga të tjerët. Kështu që faji nuk ja le askujt, po të gjithë jemi fajtor, duke përfshirë edhe individin që e përmeni Mirlinda dhe secili person i cili pa marrë parasysh moshën ose gjinin, që kontribon për të kesh në udhjen e mbeturinave. Ne kështu si shqiptar nifemi për nga pastërtia, qoftë në shtëpi tona, në robore, por pse jo aty është problemi. Të dalim edhe jashtë shtëpisë. Mirlina, nga cila komunë do të fillojnë? Cilat komuna saktësisht, sepse përmendëm që do të jenë disa komuna. Atëherë, Prishtina, si kryeqytet, është komuna ku edhe sot bëhet lancimi i projektit për të vazhduar mëtutjen në Fushë Kosovë, në Drenas, në Prizren, në Gjakov, në Vushtri, në Mitrovicë veriore dhe jugore, ku është një miks i komunave të cilat kanë karaktere të ndryshme, por në të njëjtën kohë deri më tash kanë treguar një gatishmëri të madhe të jenë pjesë e proceseve dhe normalisht të përmirësojnë gjendjen e tyre mjedisore. I ftoj edhe komunat në të njëjtën kohë të jenë aktorët kryesorë për ndryshim, ta përkrajnë ata më së shumti dhe ta promovojnë më së shumti. Sa janë bashkëpunëtor? Janë bashkëpunëtor, pasi ky është një projekt në të mirë të tyre, është një projekt i cili përmirëson edhe cilësinë e pikave grumbulluese të gjuajtjes së mbeturinave në këtë komuna, në përlagjet e këtyre komunave, dhe në të njëjtën kohë japin hapin e parë për ndarjen dhe selektimin e mbetjeve komunale. Ndër të tjerat, në kuadër të kampanjës Në Vend Vet, e cila promovon më së miri ruajtjen e mjedisit, mbajtjes pastër, ndarjes së mbetjeve në mburim, dëshiroj të ceki dhe të identifikoj njërën prej objektivave kryesore të këtij procesi, që është rritja e përfitimit të grupeve të marginalizuara, të cilat merren me grumbullimin e mbetjeve të riciklueshme. Faktori jo formal, kryesisht i komunitetit RAE, është një pjesë e cila është një hall kryesore në tërë këtë proces dhe në të njëjtën kohë kanë një veprimtari ekonomike përmes këtij procesi. Andaj në mënyrë të ndërsjellët nga komuniteti për komunitetin, në kuadër të kampanjës Në Vend Vet, ftohen qytetarët që aty ku do të kenë mundësi të praktikojnë ndarjen, në të njëjtën kohë të ndihmojnë dhe stimulojnë ekonominë e gjelbër që vjen prej komunitetit i cili merret në këtë proces. Atëherë, ndarja e mbeturinave do të funksionojë në dy fraksione, në fraksionin për mbeturina të përzjera dhe mbeturina të tjera. Në kuadër të kontenerit për mbeturina të tjera, do të munden të ndahen materialet si letër, karton, plastik dhe alumin edhe metal. Ndërkohë, të ndryshme do të jenë skemat e marrjes së mbetjeve të riciklueshme në komuna të ndryshme, ku funksionalizimi i komunitetit i cili merret me grumbullimin e tyre, në ato komuna ku ata janë aktiv, do të jetë një përmirësim i kushteve dhe i gjendjes së tyre së operimit. Ndërkohë në komuna tjera ku kemi kompanitë publike, qoftë edhe private, të cilat operojnë në këtë sektor, do të jetë involvimi i tyre normalisht duke i përmbushur kushtet edhe duke vazhduar standardin e tyre. Ne jemi në një hap fillestar të procesit të ndarjes. E dim që është shumë e vështirë në të gjitha shtetet të cilat kanë nisur një sistem, kem parë që bën kohë, bën stimulim, bën angazhim i tërësishëm në tërë këtë procesin, po mundemi të themi që duhet nisim diku,
sepse legjislacionin e kemi, po ne duhet nisim të implementojmë. Dhe uroj që qytetarët në të njëjtën kohë të praktikojnë ndarjen dhe njëherë është pak në të mbajmë mjedisin pastër se jemi në shekullin 21 dhe duhet kemi mjedis më të mirë me gjitha. Natyrisht urojmë që sa më shumë të vëdësojnë gjithë qytetarët tonë, që besoj që do e bëjnë, që veç ka filluar, jemi në hapin e dur. Ka ndodhur ndonjëherë që të jepni gjoba apo të ndëshkoni dikë që mund të ketë të ndotur ambienti deri sot? Kishte edhe pyetja apo ndoshta në këtë sektor e ministrës kur erdhi, sepse kemi një udhëzim administrativ për gjoba mandatare që është ripërtrir 2 herë nga 2 ministra, po në fakt nuk është implementuar. Mekanizmi implementimit është shumë i vështirë, për arsye se secili institucion mendon që e ka bërë ministria dhe du ta përfundoj, po këtu involvohen edhe policia e Kosovës dhe inspektorët komunal, cilët janë në terren në qytetet e tyre, po dhe Ministria e Mjedisit, sidomos inspektorati këtu nuk është treguar efikas, gjë që dëshira politike e ministrës dhe qeverisë së re po na jep indikacione që patjetër duhet të fillojmë me këtë problematikë. Ne kemi shembuj, sepse na shkuar jeta në trajnime të ndryshme nëpër Evropë dhe jashtë saj, që asnjë suedez nuk do ta klasifikonte ose ta bënte ndarjen e mbeturinave nëse nuk do të ishte një gjop prej 100 ose 140 euro e më lartë. Kështu që gjoba është shumë normale për të gjithë keqbërësit, sepse në gjithë botën keqbërësit ndalohen me fjalë tëmbla dhe dëshira. Kështu që ajo duhet të implementohet, është iniciative ministrës dhe ministrisë tani në këto momente që në këtë sektor të bëhet shumë më shumë, sidomos Ministria e Mjedisit dhe dikasteret e saj të kryejnë detyrat e saj. Ne si Agjencia e Mjedisit kemi një bashkëpunim tepër të ngushtë me Gizin Gjerman, i cili që 2 vite ka ofruar mjete dhe ekspertizë gjermane bashkë me ekspertët e Agjencisë Mjedisit. Kemi hartuar një hartë, kemi bërë një hartë deponive ilegale dhe fatkeqësisht në vitin 2015 në 14 komuna dhe në vitin 2016 në 17 komuna kemi dalë me rezultate të cilat janë mjaft të idhura, për arsye se mbi 1600 deponi ilegale krijohen çdo vit. Llogaritin tash në ato deponi që disa komuna ose disa kryetarë që janë pak më efikas i kanë larguar shumë prej tyre, po edhe Ministria e Mjedisit prapë në të njëjtin vend riciklohen deponit. Në vend që të riciklohet mbeturina, po riciklohen deponit e egla, të cilat janë shumë të rrezikshme për tokën, kontaminimin e ajrit dhe popullatës përreth, sepse ju e dini që zonat rurale as 15% të tyre nuk kanë kontejner, nuk e kanë atë bazën elementare për grumbullimin e mbeturinave, pa le më të mendojmë për ndarje ose diçka tjetër. Gjë që këtu fajin do t'ja lëja komunave dhe më shumë kompanive publike, të cilat për grumbullimin e mbeturinave, të cilat me të vërtetë nuk e di cila kompani që 15 vite ka përfunduar punën e saj ashtu siç duhet, për arsye se nuk investohet dhe nuk ndahet mbeturina ose nuk shfrytëzohen mbeturinat që i grumbullojnë në mënyrë që t'i shesin ose t'i komercializojnë në forma të ndryshme, duke ditur që mbeturina nuk është vetëm mbetje për ta hullur, po është një lëndë e parë për të nxjerrë para nga ajo. Unë dëshiroj të informoj opinionin që do filloj me Gizin një projekt shumë interesant, tani më tepër të vonuar, kaucioni ose ndalja e 5 centëve ose më shumë për secilin shishe që ta blejmë, do thotë pije ose diçka, dhe pastaj të gjithë operatorët ekonomik, siç janë këto qendra të Viva, Fresh, të Soja të tjera, duhet të obligohen të blejnë ato aparatet, që ne ata që dëshirojnë të marrin paratë e tyre do t'i kthejnë ato në ata paratë dhe do ta marrin faturën që të marrin prapë pije ose paratë e tyre. Kështu që ky cikël që ka qenë, e mbajnë mend kur kam qenë i vogël para luftës, ka qenë në Jugosllavi, ne mund ta kthejmë sepse nuk ka qytet të Evropës ku nuk zhvillohet dhe do të minimizohet. Do thotë tamam ajo mbeturina që nuk tretet në tokë, plastika sidomos, dhe normal që secili ky zinxhir do të vetëdijsoj edhe njerëzit. Nuk është më rëndësishme gjithmonë të përfitojmë ose të mos humbim në këtë lëndë të parë, po shumë e rëndësishme që populli i Kosovës të fillojë të disiplinohet për arsye se natyra nuk është e individit, po është e gjithëve. Natyrisht, ju përmendni që kjo është punë që shkon zinxhir ndoshta nga ne dhe tek institucionet tjera. Mirlinda, meqense se kemi hyrë në terminin e lajmeve, më intereson të di çka pas kësaj fushate. Çka do të ndodhë me këto mjete të riciklueshme?
Atëherë, kjo fushat lancohet sot, që ka dhe më herët e cila ka nisur më herët, parashihet që në fund të muajit të nëntor të nisi sistemi i ndarjes edhe i përmirësimit të infrastrukturës në përgjithësa komunat ku zhvillohet projekti. Do të vazhdoj me monitorimin e procesit, ndërkohë mundemi të themi që ekipa e Gacit, stafi, vullnetarët e gjelbër të Gacit, për çdo ditë janë në terren për të informuar publikun, për të informuar qytetarët rreth bijimit të procesit dhe kontributit të tyre në tërë këtë proces, kështu që mundemi të themi që na pret një punë shumë e madhe për të bërë dhe që nuk përfundon në kozjatën e një projekti, po është një proces që duhet kemi durim, duhet dim që shpeshherë na dështon, duhet dim që aty ku dështon të kemi idenë si mundemi ta përmirësojmë dhe në të njëjtën kohë ftojmë në institucionet qoftë lokale që qendrore që të jenë pjesë të tërë këtij procesi. Kështu që ne urojmë që qytetarët përmes në vend vetë të dinë të paktën të kujdesen për mjedisin jetik ku jetojnë dhe veprojnë. E urojmë që kjo do të ndodhë. Ne ju falenderojmë shumë që ishit pjesë e programit Mëngjesit dhe gjitha informacionet që ofruat për shikuesit tanë dhe urojmë që të kemi një ambient më të pasur ku do të jemi këtu në Kosovë. Faleminderit për jush. Të dashur miq, ne vazhdojmë shkoa të shkputemi nga studio programit të Mëngjesit për të lidhur me kanalin e 3 të RTK-s për të ndjekur edicionin e dytë informativ.